Në lulishtin 1 maj në Durrës, vet investitori privat ka ndërtuar poshtë themeleve të pallatit të tij një muze arkeologjik. Objekti arkeologjik në themelet e ndërtesës ka qenë 16 vjet më parë, terren i gërmimeve nën drejtimin e profesor Gjergj Frashrit. Gërmimet u paguan nga investitori privat, të cilit ju dha leja nga vet Këshilli i Arkeologjisë pranë Ministrisë së Kulturës, me kushtin që të ndërtonte, por të ruante bërthamën nën toksore të stilit arkeologjik. Kjo është një fat i madh që është ruajtur dhe ne aty nuk ka shpenzuar vetëm investitori para, por kemi shpenzuar edhe ne si firmë. Investitori, ai e mendoni, ai ka hequr për shkakun, dy kanë qenë plan dy kate garazhe. Ai për hir të kësaj e qartë. I hoqi garazhe. Domethënë tani janë këto çështje që është shumë e vështirë, duhet të përkrahur domethënë në një farë mënyrë edhe financimi privat. Sepse pa financim privat Shqipëria sot nuk është në gjendje të bëjë arkeologji. Çështja e lulishtes 1 maj ishte një nga më të debatuarat në media prej 16 vjetësh, edhe pse ky terren arkeologjik nuk është shpallur asnjëherë monument kulture nga shteti dhe madje as në mbrojtje paraprake. Profesor Frashri i bën apel shtetit të nisë procedurat për mbrojtjen e këtij sajti arkeologjik. Mjedisi arkeologjik që ruhet sot nën pallatin të ish lulishta 1 maj që quhet si ashtu është bërë janë kryer nën kuadrin e arkeologjisë së shpëtimit ku investitorët e ndryshëm duan të ndërtojnë në një vend të caktuar ku ka arkeologji dhe në bazë të ligjit evropian të cilën Shqipëria e ka vendion e ka përtypur edhe e ka përpunuar edhe nga viti 2008. Të gjitha këto ndërtime kanë prekur, domethënë pa asnjë diskutim lëndën substancën arkeologjike. Pas finalizimit të projektit në mjediset e këtij muzeu, të interesuarit do të kenë mundësi të shikojnë jo vetëm objektet e zbuluara, por edhe sajtin ku janë ruajtur kryqëzimi i rrugëve të shtruara me gur e me portik anash, kanalet e shkarkimit të ujrave, që janë një zbulim i rrallë i periudhës Iliro-Helene Romako-Bizantine.